nuk ka njeri që bën gjuna që kundërshton Allahun subhanahu wa ta'ala me mëkatet që bën, vetëm se mbasi i dobësohet logjika, mbasi arsyeja i mungon. Nëse njeriu do të arsyetonte, nëse do ta kishte logjikën të shëndosh, ai nuk do të guxonte të bënte mëkatin, të kundërshtonte Allahun subhanahu wa ta'ala, sepse e di që Allahu ekziston dhe e shikon. Ai e di që me lajket janë të pranishëm dhe i shkruajnë veprat. Ai e di që libri i Allahut e ndalon dhe arsyeja ja ndalon diçka të tillë. Po bën diçka që ka pasojë në dynjë dhe në ahiret. Ai që bën një mëkat, bën diçka që ka pasojë në dynjë dhe në ahiret. Madje kanë thënë dietarët, të mirët që humb njeriu për shkak të mëkatit në dynjë dhe në ahiret janë shumë më tepër se sa ato kënaqësitë që përjeton në momentin kur bën mëkatin. Pasojat që ka mëkati në dynjë dhe në ahiret janë më shumë se sa kënaqësia momentale që ka njeriu kur bën mëkatin. Kështu që po ta kishte njeriu arsyeën, po ta kishte logjikën e shëndosh, nuk do të guxonte ta bënte mëkatin. Prandaj mëkati dobëson edhe logjikën e njeriu, ose ja heq. Disa nga të parët e këtij ummeti kanë thënë, kushdo që bën mëkat, në momentin që bën mëkatin është i paditur. Ma usi Allahu illa ala jahala. Pasi njeriu në momentin kur bën mëkatin nuk e ka parasysh shëmtinë e mëkatit në gjitha aspektet. Edhe pse ai e beson, muslimani e beson që gjunahu është haram. Mirë po, gjitha pasojat e mëkatit nuk ka parasysh. Pasojat e mëkatit si ka parasysh. Shëmtinë e mëkatit në gjitha aspektet nuk ka parasysh. Prandaj i kanë thënë dietarët, kushdo që bën mëkat e ka paditurinë, edhe pse e di se është haram. E ka ignorancën, edhe pse e di që është haram. Mirë po në atë moment nuk i sjell parasysh gjitha pasojat që ka, të mirat që humb, edhe guxon e bën mëkatin. Mëkati sjell edhe mallkimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ka mëkate që sjellin mallkimin e Allahut, mallkimin e melajkeve, mallkimin e njerëzve, ka kategori gjunaqarësh që janë të mallkuar, edhe pse ne nuk e mallkojmë një gjunaqar të caktuar. Mirë po ka kategori gjunaqarësh të cilët janë mallkuar sipas hadithëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Por për këtë do të flas inshallah taala në herën e ardhshme. Allahu shpëlef të mira, alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad.